Shikos ndëruar, kthehemi përsëri në bisedë, po flasim për Nën Terezën, kem të ftuar Dom Gjergjin, i quajturi frati i Nën Terezës. Edhe unë, një ditë pas ditësh i tregoj motrës Ancila, që ishte aty e para në Shqipëri, i thëmë, shikos si është kjo nana juj, sa është korrekte, sa është. Thëmë, kërë, jo, thëtë, unë e kom shku e kom marrë, më ka thënë, shko merë atje një paket, unë e kom shku e kom marrë atë kulli, edhe e kom sjenë të Shqipëri. Nuk e ka marrë në Nënë Terezë. Për janë të mija, thëmë ajë motër. Për që shki shku? A s'ki shku? Nuk të ka thënë, shko merë i këto të dëmë djerishtë? Jo, thëmë. E, për si është puna? Engjili rojtari Nënë Terezës, më të rënë Ancila e ka o thesh, tapë, për me sjetë pikrishtë ato shka du të me pru. Të janë gjana të cilat, janë pak, por kuptohen për ata që besojnë. Në atërës ka qenë kjo. Po për ata që nuk besojnë? Për ata që nuk besojnë, t'jenë real, kjo është antar gjymëtyr e kombit tonë. Me këte person, ne jemi ba popull pa kufi. Ne, ku të shkoj, ti e shqiptar, shkon Novi Sibirsk, kemi bia tona të Shqipriski, Novi Sibirsk, në Rusi, shqiptar, uuu, klumet jo, aja të Novi nuk të pytë, aje e katalik, aje e latin, aje e geg, aje e tosk, në cilën parti je, aje e Shqipria, uuu, klumet jo, ju qenge e bite Nën Terezës, kështu thornë, shko, ja këtu, që këtu tanë detrujitë, Shqiptar, po jini matë më lajtë në botë sot, Gjoni Pali II, Francesco, shkoj në Shqipëri mas pare, Gjoni Pali II, pse ka shku në Shqipëri, qëfar shkë ka pasë në Shqipëri me shku, mas pare ka vizitu dhe shenë Gjoni Pali II, ka vizitu Shqipërin, Papa Francesco mas pare në Shqipëri, pse? Pse? Sepse nga jo kish, nga i vend, Zoti e ka zgjedh një bi për gjithë njerëzimin, për të ba dritë gjithë njërzimit, në përmjetë saj, Zoti ka ba dritë, ban dritët e sot, edhe ne edhe në gjithë, qdo ati, qdo njëri ju dashtë tjetë, jo edukuar në fejë, jo mund tjetë katolik, për a i qoftarëku katolik ka qenë, nukon që i ka qenë qoftarëku muslima nësë komunistë. A, kështu? Të vëmi të eke, në urdo? Po, do me dhe, na du të jenë vendishëm, këtu na nuk duhet bajmë kur fardalimi, për du të shojmë, ti thojmë që shtë ka thonë në netreze, lejo Zotin të te përdorë, pa u këshullu me ty. Unë mund të thamë vetëm vlazën vetëmi, që mjohin e nuk mjohin, lejo Zotin të na përdorë, ashtë thonë si shtë dishranaj. Ti nuk besën Zotin, mësë besorë, je i lirë, mësë besorë, ke pasë edhe rasti kur Krishti ka qenë gja, po ti lejot e përdorë, pa u këshulluar me ty, thuj, Zotë, nuk besorë, nuk ka jeri, thamë, o Krishti e dinë, mu i thamë vetë, ty e dinë, që ka me të, mu i me të mashtru të shri, ty e dinë, po ti me përdorë, ashtë në shqishë do të ti. Mendoj se kjo nuk i pengon as kujtë, as krye ministrit, as partijës, këtoj, as partijën, dashtë jenë gegë, dashtë tosë, dashtë jenë, unë në Shqipëri. Ka kam shkuar, urata, urata, më bjenë keqë që s'kemi qemi Nën Terezën në Gjirokastër, e ka pas program, e ka pas të viziton Gjirokastër, i ka me të një dëshirë e pa realizu me në tokë, po të shti, ajo është qëllë, ajo ta gjinë edhe në Gjirokastër, edhe në Korqë, edhe ku të dojmë, na tani do t'i dritëm, do t'i lutemi, një njeri që tani është publikisht shenjtore, do t'i lutemi si shenjtore që i këmi lutë dikur, dikur i mi lutë shenë Cezarit, i vitit 58 mas Krishtit, krye peshkopi i Durësit, shenë Ashtit, i vitit 100, ka qenë një të ashtë i lutë një mesilin këmi jetu me në sukur, me thonë të ashtë i zotë një gani, lutë e zotën për mua, është të. Falemderit. Jo se ga bojmë, në të përmisojnë të dhe shikusit, se nuk duhet është nga të rojë askonë. Jo, ju falemderojnë për mesajët të solët dhe pak më parë ju thalë që ajo është tashme do tjetë në qëllë. A do tjetë në Nën Terezë, mbretëresha e gjithë shqiptarëve, pasi a e fiton këtë nga natyra e kontributit saj për dashuri e humanizm? Po, unë mendojë dhe shof, a Nën Terezë njëherë ka shkruhe, me shkeme ka. Unë, kër e kanë pytër, shka dishron ti një ndi? Unë duhe shenjës amë kishë t'i api shenjëtorë.
2. Unë e di saktësisht se një ditë, shejtja më kish do të me shpallën shenjtore. E ka me shkrim. Ajo e ka ditë. E ka ditë. Por unë, në parajs do të jam një shenjtore e panjohur për shenjtër. Pse? Sepse do të dal nga parajsa dhe do të vinë tokë tek ata të cilët do t'ju sjell dritën e Krishtit aty e cilët nuk e kanë. Shiko, çfarë? Ajo ka qenë domethënë në parajsë, unë mendoj tash janë duke u përgatitur, mretnesha na i thojmë, besojmë, s'besojmë. Po ai mos më qenë mretnesha e qillët e tokës nona e Krishtit, se nëpërmjet saj e kemi Krishtin, kemi gjithçka. Krishti e ka zgjedh, ata për nona nuk e ka zgjedh nonën Tereze. Por nonën Tereze unë e mbaj, çka? Është nona, është dëshmore e dashurisë, dëshmitare, dëshmore, martire e Krishtit në kungim. Ne kumë kemë, ajo ka dhërë të gjënë krinë gjithë kujë, është dëshmore. Pra ndaj, Zoe Bekume në ka dhënën Jezu Krishtin, nona Terezi Jezu Krishtin e pëtjerve, tashna kemi plotësisht drejt dhe me detyrë të lutemi, për mjetë nonës Tereze, tek Vishda Mari, nona Krishtin, nona Jona, nga Vishda Mari, te Krishti, kjo rruga, mendoj, gjithë shqiptartë, pa nonën Tereze nuk do t'hyjnë parajsë, nuk do t'jetë më shpjetri që do t'i pritë shqiptarët, a janë shqiptarë, do t'jetë nonën Tereze dhe t'i ndërshë do t'i pritë tonë së bashku t'i. Kjo mretnesh, sot e njëjtë atë, do t'gëzohën e përgëzohën në qilë dhe në tokë me neve. Na, ata jenë shenjtit në qilë, që na nuk i shohim, por na jemi shenjtit në tokë. Falemderit. Na do gëzohemi me ta, mretneshën tonë. Me shpresë. Kem drejt. Me shpresë se gjithë shqiptarët kalojnë nga aeroporti me dashurinë e nën Terezës. Çfarë janë këto letra? Duke qenë se mu motrat më kanë dashur shumë. Motrat e nën Terezës ato të para, të pasardhësit, motra Agnes, motra Gjertrude, motra Nirmalaje, gjithta. Në Shqipëri me datë mos gabosha, një muaj pas varrimit të nën Terezës, unë nuk kam vajtur, nuk ka dashur nën Terezë, shkojnë varrim, më kanë kërkuar dhe ish prezidenti atërshë me Sali Berisha e Domro, ku është Dom Gjergjë që me shku me ta në varrim, unë s'kam qenë. Unë kam nejër, kam lutur Zotit me motrë dhe nën Terezë, në në hije, nuk kam pasu që e kur dalë publikisht. Motrat mi kanë sjellë në Shqipëri, gjakun e nënës Terezë, me 10, ajo nën kadet shtatorën, 10 tetorë. Kanë nërë Shqipëri, nga Shqipëria kanë shku për Romë, mi kanë e gjakën e nënës Terezi, e bëjë këtu dhe e kamë. Edhe më kanë sjellë peacemaker të nënës Terezi. Peacemaker. Ne kamë peacemaker, do më artificiale, të nënës Terezi. Ajo është në qilë, zemrën artificiale ma kanë lanë mu. E jë këtë rabë? Kjo është diqka. Këtu, unë e kam përësitur të një skulptor italian në Bolzano, të ma banë një shtator një truporet në nënës Tereze, dhe e ka berë, ka punuar dikun 6 muaj me dore ka berë, truporet është në drunë stazhonuar, thosë i ka 100 vjetë, 200, 300 vjetë druni, e ka berë si pas masis natyroret në nënës Tereze, 1 metre 50 cm e naltë, dhe është 60 kg e rendë, ka që ka qenë në Tereze. Edhe me ka dërgu fotografinë, pas taj unë e kom shumë unë dhe juve ju kom sjellur për dhuratë, juve si televizioni i jonë këtu. Shumë falemderit. Kom nërin, nërin është imi. Shumë falemderit është imi. Unë lusë që në Tereza të shëndrit gjithë shikusit i juaj, ata që do të shohin televizion. Dhurata më e mirë në jetë time kjo është. Shumë sukses. Faleminderit juve. Shumë faleminderit. Ju falenderoj nga zemra, jo vetëm në emrin tim, por në emrin e televizorit, në emrin e familjes time, për të dhurat të mrekullueshme. Dhurata më e mirë. Të ndërrojë të rëshikues, të më falë, unë të puth duart në Terezës, pasi është vërtet jo vetëm shëntore për shqiptarët, por është një shëntore për mbarë botën. Dhe shëntoria e dashurisë. Me shpresë të ketë më shëntorë, por këtë do të jetë shëntoria më e dashur për gjithë shqiptarët dhe për mbarë botën. Edhe në parajsë. Edhe në parajsë. Po, të falenderoj, domë Gjergji që ishe në bisedë, falenderoj shumë për dhuratën. Ju falenderoj dhe ju të nëruar të rishikues, të më falin për emocionet, por në hjerën të ndodhin edhe në skenë, ishin pa parashikuara dhe gjithashtu ju falenderoj edhe njerë për dhe mende që ishim së bashku në këtë bisedë
dhe do qikojmi nga sheshi Shën Pietrit nga Roma. Dhe atëre, mirë takofshin. Falenderit fort. Falenderit e ju. Falenderit shumë.